Lutja e ditës së mërkurë. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit, falënderimi e lavdërimi janë vetëm për Allahun, i cili natën e bëri mbules, gjumin pushim dhe ditën jetes. Vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti më ringjalle mua nga vendi ku isha shtrirë, e sikur ti të dëshiroje do ta kishe bërë gjumin tim të përhershëm. Gjithmonë vazhdimisht falënderime e lavdërime që nuk i numërojnë dot krijesat. O Zoti im, vetëm për ty është falënderimi e lavdërimi. Ti krijove e përsose, ti caktove e gjykove, ti bëre të vdesin dhe ti ngjalle, ti bëre të smuren dhe ti shërove, ti fale dhe ti vure në sprovë, ti mbi arshin u lartësove dhe sundimin ti e zotrove. Të lutem, vetëm ty, me lutjen e atij që i ka të pafuqishme mjetet dhe që i është ndërprer aftësia e vështrimit në thelbin e çështjeve. Të atij që i është afruar koha e vdekjes dhe shpresa e tij në këtë botë ka rënë fare poshtë. Varfëria e tij e thellë kërkon mëshirën tënde. Hidhërimi i tij është zmaduar prej teprimeve të tij dhe janë të shumta shkarjet e rrëshqitjet e tij, por pendimin ai e ka bërë me sinqeritet vetëm para teje. Madhëroje dhe dhuro paqe e shpëtim për Muhammedin, vulën e profetëve dhe për familjen e tij të mirë e të pastër. Bëj që unë të kem ndërmjetësimin e Muhammedit, paqe e shpëtimi Allahut qoftë mbi të e mbi familjen e tij, dhe mos më privo prej shoqërimit të tij. Me të vërtetë, vetëm ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, vendos për mua në ditën e mërkurë katër gjëra. Fuqin time bëje në bindjen tënde, aktivitetin tim bëje në adhurimin vetëm për ty, dëshirën time më të madhe bëje në arritjen e shpërblimit tënd, dhe përkohshmërinë time forcoje në ato veprime që e bëjnë të detyrueshme për mua dhimbjen e madhe të dënimit tënd. Me të vërtet, ti je i dhemshuri për atë që dëshiron.